dhe në gjithë të garumbull lajmesh, sigurisht, ka shumë prej ush me mirë apo pa fund që vuajnë nga sëmundjet të tmerrshme, që nga ato më të vogla dhe më bezdisme që nuk të vdesin kur, deri te ato më të tmerrshme. Ndaj na duhet gjithmonë një mjek alternativ, zonja zotri, dhe ne e kemi. Tashmë e keni dhe ju. Ju sjetoni dot pa të. Se ajo ja i mungon në një javë se nuk është se ka punë veta, ju më thoni çani po rushdiu, po rushdiu. Erdi pra sot erdi, nuk ju le asnjëherë vetëm rushdim etali. Rushdim etali, fati keqtimi, jo joti, sepse ti e di që e bën për qefin tënd, po edhe i publikut, kemi vetëm 13 minuta kohë, po të 13 minuta i vlenë më shumë se sa 5 orë rushdi. Kam seleksionuar rreth 14 pyetje, nuk di të kemi kohë apo jo, vetëm nga ty varet, që se ti e përgjigje të shkurtra, do i konsumëm gjitha për ndryshe, do bëjmë aq sa të mundemi. O para se të fillojmë rushdim me një fjalë, më thonë tani që ka dalë lajmi gjithandej, nuk e di sa egzageruar është, që Ramsi, Perandori, vendosi prapë të kufizojë rënd fundjavën që vjen, pra nesër dhe të dielën, duke thënë që të dielën s'do ketë asgjë, do jetë gjithçka mbyllur. Po të shtunën thotë, jo, do jetë deri në orën 5:30 mbasdite, dyqanet hapur. Po e lexova unë. Po ndërkohë u rikthye kufizimi. Çfarë po ndodh rushdi? Ndërkohë që ka një javë ca më shumë që njerëz gatuan dalin. Ai do ditën gjë që del shtun diel. Edhe pra rrit ne thotë rrimë rna. Do din ndonjë gjë thuati, që ne nuk e dimë. Votojmë nga shtëpia që të vazhdojë akoma edhe pesë tjera. Si? Deri për votime kështu jemi tona. Që s'do ketë votime. Do ketë votime, por do votojmë një nga një nga shtëpia tona. A, kuptova. Dhe me kile mjell zë njëriu, dhe kalojmë. Rushdim metali. Me gjithë këto kancera që na vinë vërdall, dhe kancera këtu kur them kancera, unë është metaforë, sepse janë vetëm kancera, në smundje të tjera. Çfarë ushqimi po e fillojnë nga më e lehta, dhe njerëzit tani duan edhe këto gjëra të lehta, mesa duket, preventive, ato që parandalojnë. Çfarë ushqimesh? Ju lutem doktor Rushdiu, nuk lejohet të hajë në mëngjes. Tani dhe këtu ti tani për fituar kohë të më thuash 1, kjo 2, 3, 4. Ushqimet që janë grupi ushqimeve që hanë mbjes është ato që kanë probiotik, nga që ka stomaku acidë të tepër, ta vetë klasik teori drik, pepsin të fuqishme, nuk mund të hanë dobëllavi kosin. Një kos. 2 jo. Kefirin. K? Kefirin. Kefir 2 jo. Që ka shumë probiotik, falë si puna që është ullit, turshit. 3, 4. Pasi fillojmë pijet me gaz, ton 5. Buka që ka gluten, që ka maja. Buka jo, 6. Kafja nuk lejohet mëngjes. As kafja? As kafes lejohet. 7. Nuk lejohet esun. Bile kafe nuk lejohet as masushimet se moment që pi kafe të thith hekurin. Kafja. 7. Kafe ndihmon për ndihmon ngre forcën tretë të stomakut. Grupi 0 po të pi kafe. Qumshi. As qumshi nuk lejohet mëngjes. Jo, reçeli? As reçeli mëngjes. Mjalti? As mjalti, do të ham mëngjes për proteina, stomaku është aq i përgatitur 7-9 ca, thel do 30-40% e kalorive të morë mëngjes. Proteina është domethënë rushdi. Peshk, ara, bajame, tona. Pesh që në mëngjes? Po, pesh që në mëngjes. Jo, rushdi, jo. Pesh nuk hanë darkë, hanë mëngjes. Po, si a fut kotë. Dugard, masor, 7-9, gjëmonës trupë. Po, kur thua proteina ati, të më thënë, i thua njësë, të hanë dhe mishë në mëngjes. Po, dhe mishë, edhe mishë. Po, vez. Edhe vez. Po, djath. Djathit do të përdojë i pas zire qumshi, si bërën t'i kurë që obanët. Po, perime. Edhe perime rezervate, po. Domate. Domate përdojë pa lëkurë, si po në speci pa lëkurë, trangulli pa lëkurë, pa fara. Iku. Ose pache. Pache të asibab në mëgjes? Po, me pilaf, pa buk. Pa buk. Po, më mirë është buka misit për mëgjes. Bravo. Asa e dua buka misit, rushdi këtë drejt. Boj qullë aty në vëshit me gjallë. Ha, pa pyta, mos në i rushdi amë. Pa me. E nëna ime ka kancer në kokë, thot. Të lutem, doktor Rushdiu, a ka një recept, kancer në kokë, shumë e përgjishme si pyetje, po, që mund t'i themi? Kur kemi kancer në kokë, vëshiton, do të durim të direkt rushimin, do të shumë psikologjim, sese kancerin formohet nga një konflikt. 068-20-02-868 është numri që mund të pyesin Rushdiu në këtë celular, po kujdes, numri Rushdiu do japë para se t'i iki. Ky është numri Rushdiu, është numri emisionit, mos nga troni, po Rushdiu. Momentet që personi ka kancerin në kokë, veshit, kancerin në kokë t'jep to, më fel, simptoma, fillon, më fel, varet, po që në kraunet djath, a i kraut djath, ka mundon kraunet majt, dhe ke probleme me dorën majt, me dorën djath, po pa majt. Do fillojmë direkt veshton, direkt ushqimin. I fusim lëngjet fresa si karrot, panxhar, seli, në kupton? Perimet e zazavate. Po, këto nuk janë kur për kancerin e kokë. Jo, këto ushqimi është terapi veçantë. S'mund të japin bulmet aty, s'mund të japin gluten, mund të japin sheqerna, sepse kanceri, qelizat kancerogjene ushqen me sheqer. Çfarë bën tash? Tipi kur thot në kokë, me siguri ka fjalën në tru apo jo? Po, në tru. Me fjalë, por përgjithësi janë
përgjithësi, le ta themi, nuk mund ta mbash me shpresë njerëj që ka i kancer në tru apo jo. Kancer në tru shpërohet. Seriozisht? Po, po. Blas na bine ran tjetër çajin ai këtu me kancer ta shërojmë kështu falë. Ja, unë kam xhep në fakt dhe i nxjerr nga xhepi ti sjell ty pa. Ma. Sonë mision ti vjen një çdo javë këtu me kancer. Ma, kush është smund me këtë kancer? Ta vi këtu në një ta shërojmë falë. Kush është smund me këtë smundje rënda? Ju lutem hajde jeni në klan. Ditën që do vi Rushdiu, do ja u them unë. Hajde jeni në klan në orën 8 te klani atje, po vetëm mos hajdeni shumë se nuk e vuzur të gjithëve. Një nga një, ta ke pikë. Do të keni vërtet një smundje të rëndë, ose 2-3 smundje kanë 2-3 veta, ndryshoj ti jap ti flasëm për. Ja për recetat. Dhe ja falas biles. Falas. Kam sinozit, thot dikush tjetër, ndoj recet si ta shëroj? Sinozit e do vaj kalipt, ekaliptos, vaj dafine. Qa është e i vaj? Vaj ekaliptos. Si quhet? Vaj ekaliptos, ekaliptos, është një bim. Ekaliptos? Ekaliptos. Vaj dafine, ekaliptos, jo? Vaj, urdo? Është greqisht ekaliptos, jo? Ekaliptos, greqisht pra greqisht. Po. Vaj dafine dhe vaj aloe vera. E bën barabart ato, hudh hudh. Nuk marrova, jo. Hudh hudh dhe këto, ose mund përdorim më e fuqishme, është kungull i egër. E grim ato e shtrydhën dhe jo kungulli është numër 1 planet, ai nuk piketon për dherë. Hulli me filxhan, hulli pak sheqer për zim, hulli nga 3 pika çdo prim hundën, mbas 2 minutave e mbaj kokën mbrapa dhe e nxjerrim ato. Thon syt fel të shtin se mbas e nxjerr për dherë komplet infeksionin jashtë. Fillon nxjerr qurrat ato gjëra. Komplet. Lirohet. Vaj, fel ky kungulli është super. I papari Rushdi. Ka çik vaj të gjatë mbrapa. Të lutem çani pyetë Rushdiu si ti heqim parazitët? Kur thotë se dihin parazitët, sepse këta nuk japin detaje, çdo më thon parazitë rosh diku. Parazitë që janë baktereve si po. A, te zonë trash. Për zonë trash ka fjalën. Ka në stomak. Ka në stomak, po. Si përdorim këto dashi veshit. Si ti heqim? Fillimi darkë person që kanë parazitë dhe që fusim të hajkos fillimisht. Po parazitë nuk janë këto krimba ato gjëra. Po krimba ato janë parazitë ato. Ato janë. Po jo shiriti, nuk është shiriti. Shiriti, ja ke parazitë futë shiriti. Shiriti është më shumë se shiriti. Shiriti është copa copa. Ti tan shiriti. Është vetëm tek. Pu. Tash. Moment. Lampja nuk është i padukshëm, se ka pas analiza që vërtet ta kapin. Laborator, se mua virusit. Moment që personi që ka parazit, po të ketë njëri familje, ka gjithë familje, do bëj konkurr komplet familje. Po pse ngjitet ajo, se mua ngjitet. Po të ketë njëri familje, kanë gjithë ata familje. Pyta. Ti e pulla, ti e krujt e kështu janë vështirë. Ti problem psikologjike, autizëm. Moment personi si autizëm. Po autik kanë gjithë parazit. Janë vetë? Po. Po është sigurisht profesor, ai e merr ato ushqimin vesh, u ja thith edhe e le pa element. Po e ke seriozisht? Seriozisht po. Japin kostën darke, vetëm nuk ka vetëm kostën darke dhe e kanë përgatitur dy gota me qumësh, i kanë futur nga varet nga çfarë peshë trupi ka, sa vjeç është, sa i vogël është. Një ritëm mund të fusë 7 hudra, i grin ato i shtyp mirë, lëm pas një ore format alisini, ferdini, fel skordhini, i ul qumshin sipër e përzien e le dy gota nga 7 kokra. Fëmia vogël jep dy thelbinj me qumësh. Një e pim gjesë e zolej, se do shumë bulmet parazitot. A, dakord. Ne i fusim hudrën dhe e trullose për jerë. A, se hudrën e trullose? Moment tjetër e morëm i shiringa e fusim nga vel... Nga bytha. Nuk është dhe i fjale keqe. Tjetër stargjon. Nuk është dhe i fjale keqe. Së është dhe i fjale keqe. E fut aty dhe vel aty bëtë sifja, aty rinë parazitot, 50 metrë nga anusi. Aty presin, aty bëtë sifja fundit ushqimit. Mas pak mund pish hir mas ja 2-3 orë. Pra, si punë, është si punë e miut. Është si punë e miut, do t'i vësh diçka që të bjerë në çark. E kuptova. E Rushdi. Si mund ta shohim aurën tonë? Aura çash, pra vaj se kuptojnë. Aura vesh tonë, çdo njëri ka aurën vetë, baroj bardh dhe shile e verdh ndër fiorit vesh. Aura që na mbështjell neve këtona. Energjia. Si mund ta shohim aurën tonë? Pyetje misterioze. Pyetje astrale. Pesh afrojmë afër një muri, bëllafia, ky është muri këton, këtu. Edhe dhe vëmë gishtat të unë veshti, në murë, në murë, gishtat, edhe shofim i disë gishtave, po e shofim këshu pak, këshu këtona me një vështrim, duke këthi kohë majtës edhe duke pa, edhe shofim për një aurën tonë. Ka për dhe fëtyru është dhjurë, se është duke për dhe shikimin. Në fel, duke pa, gishtat shumë në murë, këtu është muri, do njëtë është murë. Qoj që gishtat më shumë rushdi që ti jesh në plan, a, ti bravo. Duke afru afër, fel 20 metra afër murit, duart, e shofim mesne, duke majtë, unë të shi e kam të verdhë. Kuptona, fel, unë e shoh direkt aurën time kanë të verdhë. Çfarë thonë bla? Po. Po do të shoh vetëm me një sy? E shef kështu kuptona. Po do të jetë pjesë e bardha ajo që ta ta. Po e bardha, ja kam të e bardha ja. Ja mos e katroj me dy gishta, s'ka lidhje fare me duke për jo, ti, ajo aty ku vishet li, fel, e shef gishtat që i merr një veshë me një ngjyrë kështu. Këtas mos e tregoj janë çfarë ngjyrë kesa, se ke sekreti ngjyrën. Jo, një sekond. A, po, do më thënë, nuk du t'a shofë këshu unë, pra po e pashtë dhe... A, shofë pak si fshehu, a zi. Ta tërgonë për i rëngjërën. Pyt,
Të, po një sekondë vështi se unë po arritë të kam gjyru, me isë unë gjithë të gjyru ato një nga të rësit, se jam daltonik si gjithë meshkuj. Si i kishtë i të verdhë? Verdhë. Ka gjyru tartë e shile e bardhë. Po, së arritë do të kuptoj se që në gjyru është kjo, më vështi nuk mundem. Kam do një përshtjelim. Shofi njerëzit, po, kjo është e sigur që të thashun. E, berit e ju në shpite e shkoni një gjyru, po duhet keni një sfon të bardhë. Po, futu dhe shifën, mjaponisht atë asë të fusit në spanjisht, e shofin për e që kjo është vërtet. Dhe kjo është aura që në refon. Forza. Sa e bukur është kjo, Rushdi, të da provojmë të, da provojmë shpeshtë. E, Rushdi, një pyetje tjetër nga publiku, i gjerë që përna ndjek, thot, kam i riqa, sa i pëlqej këtë pyetje, kam i riqa, më blako, Rushdi. Si ti heqi i riqa? Ku janë uri i riqat, Rushdi? Ku janë i riqat? Ja më kështu formohen të bërdurën për të nga... Po i riqat janë këto si pushra? Nga si kokra shumë vetë. Si kokra? Ata të formohen nga parazitët. Pra në bazë të ati, shkatu janë parazitët. Ato i formohen? Ato i formohen. Pra po pa më gjenë lëkur, Rushdi, duhet shkojnë të formohen, ose të makun, ose zonë e trash. Organi më i madhë i oni trupit. Êshtë zonë e trash. Jo, jo, është organi më i madhë i oni lëkura. Lëkura po prapo. Do të thosë na dergjën lëkur. Po dhe do të thotë shkaku është diçka tjetër. Shkaku është diçka tjetër. Dhe ti thua që ka shumë gjasa të jetë zorë trash. Po parazitë për ato, ato e shkaktojnë ata. Bukur shumë. Po babai, po të kujtosi si shërohet. Po po mfal po. Mendova se merr fikun vesh, gjetë fikun që i pse qumshin. Po fillim ishte fusim e lem komo ndunjë ose dorën që ka ku e ka i riqin ai, lem në orë një orë në ujë të vakët. Zbutot me brisk ta ke presim me sa ke mundsi. E han pak. Pastaj vëmë aty oçi qumësh qumësh fiku, e një vëmë një të sipër. Mjes e heqim, ose i vëmë i copë hudhë dhe grim, e pusim edhe vëmë sipër fare dhe i vëmë njëse. Dy të rresht, ligën për i rej. Baba i kalemz, nuk i pushon për 2 muajsh. Please, doktor, shtë bëj. E tërgoj teknik shpet, tani. A i që kalemz, vilafi, ke po tjetë i kopshi gangster me qifte, ti shokë amrama, ti shpjerë bë a fort i rë. A, ti bëzhurëm. Për i, ta tremi. Këtë të shumë dhe bëzhurëm, po. Se nuk leon të ashtë, se nuk ka dalë këj ministrë me qifte. Po me qifte, po duhet të tremë shumë i gjurëm. Këj ministrë me qifte, nuk ka asion e armë, shpjit, gjodhe shi. Këj ministrë tani. Këj mushi gotra ki, më shumë se i teke, të fort dhe pi eks, për i rë. Në sekund, ikë nëse diafragme, blokohet diafragme stomakun. Rakia, jo, mirë me pushi, bie, po pushë nuk ka të shi. I ka i koha Gjermanit. Pra ti thua me i gotë rakit dhe pimi një me ex. I gotë rakit e fort, dhe sekund, është bloku diafraga me stomakon që je blenë. Edhe e ek lenëzën. Më sekund. Po kur është fëmi i vogël se mi kjoj ka babajnë dhe babajnë mu të api gotë rakit. Si fëmi i vogël. Se fëmi i vogël nuk mund t'ja për rakit. Po fëmi i vogël nuk ka lemë, zona, është vështirë në pas. Ose majmë frimarin, e. Bravo, atë e bidhe unë, po. E bidhe unë. Ti me tërgova këtë mund, se unë nuk e disha. Po, se mira jo. Mami që me tërgova këtë mund, drejk, në Spanjë për atje. Pse, unë të kam tërgu? Ti me tërgova. Po ishim në Spanjë, po këtë drejk. Po, në Tebelen, ku kështë. Sa i mafje. O, Rushdi, më thot tjetëri, cila pjesë, jo më falë, në basi lanë, thot, lukura më rije thatë, shfarë të përdorë? Në, të shi, thamë që më vetë, kërë është lukura thatë, këpëton, do personi që ka lukura thatë, të rgoj që është shumë keqë, nuk ka marrë omega, nuk ka marrë vejtë, nuk ka marrë shumë ushime, të rrë. Po masi, a i përdu të shiket me omega 3 me vajullirin, veshti do masi dajt, mas dushit këtë limon me vajullirin, ta lyu komplet trupi mas dushit, se fut gjën luft, fut në alarm, djek gjëndet e ndyrës, kur maron dushin. Do ta lyu edhe trupin dhe kokën, vajullirin me limon, është e matë ndishmet, e ushin le kurën. Perl, e dik, mos u mërzdi se do e bëjnë ndërë për ju sot, do bëjnë një përjashtim, do e mbarë ushdion dhe pasin vjetët. Pa merak. Nuk lietë ushdion këshu, më mbytët, e pas keni faj, e pas keni faj, jepi le djo. Do e mbarë, do e mbarë. E, quhet Mighty, qajim, është dhe qajut nërgo, qajim më trendi momentit, 100 vjetë ka kjo kompanija austriake, Rauch quhet, që e sjetë të produkt të trejt, të bënd të veçantë, të ndihesh komplet trendi, Mighty, mos pini dhera, ju e dini shumë mirë që kombinim perfekt i shijeve, i falë, i frutave të pyllit, Mighty, të gjitha, në gjyrat e shies. Mos pini vera, thot Gjimzeqo, dhe ka të drejt. Riftor Rushdi Metalin! Mirë që rokë që janë të tuat, po së më ke vënë muzikat greke i të kam njësur unë. Nuk e dipë se nuk i ke vënë. Ndërko që Rushdi unë e kemi filo grek të papar. Oke, unë janë filo shqiptar, se janë grek dhe janë filo shqiptar, por Rushdi unë është shqiptar dhe është filo grek i papar. Mund të plasësht pak disa nga muzikat për Rushdi unë për qef? Që të kam thënë unë i ke? Ndërko që qeri po bëhet gati le dio për të plasë disa nga këngët që unë i kanë dërguar të javë, me Shazam, duke dhe gjua në radio, dhe ndërko që Rushdi u bëhet gati, duaj që dhe lidhemi le dio, që se ka mundësi, please, le dio, me Genard Ajdinin dhe me Genard Ajdinin ton,
shpreson të jetë bashkë me Sonidën, me motrën. Janë dy njerëz i rasjellin në fat, dy njerëz të bukur, të rumullak, të rezeshëm, të mirë. I papama e dinë, është njëshi. Gjenardi. Është njëshi fare. Është yllë më burë. Është yllë më burë. Dhe sigurisht dhe me këngëtarin Blerina Matraku që na mbeti nga radhë kaluar për arsye teknike, zonë zotëri, jo për fajin ton, as të Blerinës. Blerina ka një klip që quhet Mabela, që do shohim tani dhe pastaj do flasim prapë me Rushdiun, se kemi pyetje akoma nga publiku për Rushdimet tani, zonë zotëri, mos u largoni se kemi surpriza. Po le të mbarojmë disa minuta me Blerinën dhe me Gennardin. Ledia, ke Blerinën? Kam Gennardin, por pa kam dhe Blerinën. Po, të lutem ma fut Gennardin në linjë, Ledia, edhe na fut të gjithë në ekran, please. Ndërkohë Rushdi që po presin edhe Blerinën, le të japim përgjigje një tjetër pyetje nga publiku. Cila pjesë ka më shumë çani thot kolesterol? Paçja me koka plënci apo paçja këmbëve? Po pse do të thënë njerëz kjo? Anka që han paçë kokës e paçë plënci. Pyta. Paçë plënci veshi? Dhe këmba nuk ka shumë kolesterol. Paçë kokës ka shumë kolesterol. Pra paçë kokës nuk duhet më ngrënë. Është shumë e rënda. Është e rëndë. Duhet më ngrënë gjithmonë paçë plënci. Edhe këmbë. Edhe këmbë. Ndërkohë Rushdi një pyetje tjetër më thon, kam çani të lutem pyetë doktorin, kam atak panik. Çfarë është atak panik? Ank thosh kë? Rusia, diga Shqipa. Rusia, por Rusia ka fluar sa të lartë Shqipa, po. Panikun, vështi që ofrë mund të shikot e funi, vështi nga ai virusi i delë shtunave, i kënë tonën. Bravo, Rushdi, bravo. Dhe... A i që delë të shtunë djelë, se pasaj të honë së shma. Po? I kënë plash në atë ditë. Kë personë që kam personë që më fejtë do të përdorin pak hekur më shumë që të fusin oksigen më shumë, gremë hemoglobinën, përdorin vështi vitaminën B3, B6, B5, përdorin serotoninën, hormonin e lumturisë, përdorin triptofanin, që është një aminoacid, që ka fara e qies, fara e susami, që ka veçë gjeldeti, kanë farat e pishës, kanë qitro, këto kanë shumë triptofan. Që kanë këto? Triptofan. Si që? Triptofan është aminoacid, që ndihmon shumë njeriu për të formuar kundërshtesit, magnez. Dakord. Kurse serotonina veshit përdoret, formohet nga dielli, formohet nga kosi, formohet nga strëvitja, formohet nga omega 3. Është hormoni lumturisë. Po është hormoni lumturisë, serotonina ka bërë Michel Houellebecq një roman tani në fund fare. Ti ta la serotonina. Ti ta janë. Po sa e bukur serotonina bla. Po nuk është kjo, është ky hormoni që provojnë pas herë kur vrapoj. Një lloj orgazmi që çon në kurrë. Strëvitja formon serotonina. Po e pa është kënaqësi e papar kur ka ditë vrapë. Ti dimoni i lumtur i qeshur, do i dashur. Jo gjithmonë. Paka shumë e shokët. Po në përgjithësi. Me armiqt. Jo, unë flas gjatë vrapit. Qirohet serotonina. Astrale. Qirohet, jo mori janë gatrova, qirohet endorfina moru është gjatë vrapit. Jo, tjetra jo. Jo, serotonina, endorfina. Serotonina, cani formohet kur bo stërvitje. Bravo. Kosi, po edhe endorfina, po endorfina tani ku ndryshon ka serotonina. Endorfina, tjetër program, tjetër në shumë, tonaj. Kur stërvitje formohet, do gjohë, rifreskohen gjithë qelizat. Rushdi, pra, këto, të thua, kjo, këto e mënyra për të hequr atak paniku, pra ankthin. Në basila, më thot dikush tjetër, lukura mëri e that, qëfar të përdor? Pa, thamë e u e tham të gjithë, e tham pak më parë, më faru shdi. Doktor nga të regojnë, më thot dikush tjetër, disa javë më parë, që pjesa poshtë syve më banë më shumë ujë, dhe tham me acide shumë është sperma, më thot. Shdo me thonë kjo? Pa, jam më qani se ka fut kote shia e tonë, edhe ti ja fut e rënë si të kaloj, unë të rëshit aty, të dimohë, ty e rënë kaloj. Po kë shumë i njësi mesajët më burë. Ti e bërë në gabimin që ka rëshqita e të shi. Rëshqita ma stejt, pa që i dhe ty, fut e i në ujë. Rëshqita të dymi e fjallë. Ka rëshqit majtas, rrit djathas, gjatë të shi. Po i gjatë. Majtas, jo, djathas. Djathas, unë kam thonë, pytit që ka bërë dhe para disa jave, kam thonë që kush është pjesa që ka më shumë ujë në trup, mbanë është posh vesh, posh syrit, kjo është pjesa më delikate që mbanë ujë, kur e pa gjumë, kur e pa sunë, seksu, kur e punë shumë. Kurse pjesa më që ma shumë, jo acide, kush është më eftot pjesa trupit tonë, është pjesa që janë pipongët, aty formohet veshë tona, hormonet e seksit. E kupton? Do jetë pak më ftohtë, kam thonë acid down. Çer bu gati, pa zë burgjet Rushdiut, do plasim një këngë tërëse, nuk po ma bë, nuk e di pse. Nuk je gati. Sa ke pra çesëm të shmendë o çer, si ka mundësi më blak? Jepi ndaj lekë. Ma marr më çer o çer. E ke defekt tani? Vare, u dogjëm prap. Jepi, jepi Rushdi. Po, tani Rushdi një pyetje tjetër më thon. Pse nuk duhet të frysh gjellës? Në këshirë e ka me smundit, morë është di. Se unë ty të ftoj si mjekë alternativ, kjo thotë pse nuk i fryet gjellës? Po, mjekë e dingë të punë, gjellë është. Ne kemi një bakterë në fytë, që e në mbronë, vështë, nga gjithë smundit. Êshtë bakteri mirë? Bakteri mirë. Moment që ne
i frym gjellë që është nxehtë ose i frym çajit, i frym ai del ban frymarës futet në futet gjellë që është nxehtë ose çajit. Aty kthehet direkt edhe bëhet agresiv, bëhet kancerogjen. Dhe ne përdorim hamas atë, dhe na formon kancer. Asnjëherë nuk do ta nuk do i frym çajit. Nuk do i frym gjërat në ngrota. Jo. Pyta, ja që mësuam me një gjë. Kam gjë tjetër që bëj këtë punë. Po më thon njerëzit jam gjyshe. Jam i gjyshe thotë dhe më gërcas një gjunjë thotë ç'të bëj. Shumë njerëz kanë dëgjuar që ka probleme me gjunjët mortiru, di që thonë më prijen gjunjët në këtë në një moshë caktuar për shembull. Është i lëngur serviar që kanë veshë na gjuri, çdo kysh veshi, moment që ne duke u rrit me moshë veshi, fillon ajo konsumohet. Me fjalë duhet të përdorim veshë na vajin veshë omega 3, don vezën, don vaj ulliri të mirë, ta ushqim trurin veshë me yndyra të mira. Pastaj kemi thonë në emision tjetër veçse një është për ta për ta mush drurin me të lëngun, vetëm morim palcën e baktive timta, i thymë, i mbledhim, i bëjti gani, i grofim pak, i vëmë sipër gjurit. Aty i vëmë i lagër, gjithë lagër dhe lidhim 3 ditë. Pastaj i heqim prapë, të i vëmë prapë ashtu. Palc. Edhe kështu për 10 herë rresht ajo furizohet ose me gjarp dele. E vëmë gjarp dele dhe mulon ata me gjëvejë lagër. Edhe furizohet gjarp dele, i fresë i pak krip gjarp. A gjarp dele. Dhe e furizon prier trupin. E vëmë me gjurin. Mirë, komplet trupi me gjarp dele. Vel gjatë verës veshit 20 ditë rresht. Komplet trupi me gjalp dele. Po ku ta gjesh gjalpin e delës? Ku ta gjesh Arjan? Çfarë më bëte lepra tash? Ku ta gjesh? Sa dush gjalp dele? Ç'më bëte ishin? Lepra. Pse? Po jo, vetë të ka u dusha ti gjithmonë ku krip, ku ka krip. Gjalp sa dush ka gjalp ata? Jo, jo. Gjalp dele mos kam gjuhën njëherë. S'ke gjuhën gjalp dele? Gjirokastë, nga gjirokastë furnizon gjithë Shqipërinë. Ti bën reklam të gjirokastë tatë. Gjalpi deles? Gjalp dele sa dush apo? Por ky gjalp më marrën pas. Dele ka shumë. Ë? Gjalpi që marrën në pazar valla. Po s'kam pazar gjallë pas djallë, po... Ja, a, pra, shiko që pyte ime vlenë atëre, ku të gjenjë për të s'kam pazar? Po, vlenë, po, kur dumë diçka bio, ne morim direk nga burimi, nuk e morim këte, djallë në tjera në botë. Pra, do më dhe nuk gjenë në dyqan kjo që thua të gjenjë. Djallë i botë, pa që më shkene, këpëton, dhalla në tu vej i putë sipër, nuk shkullet më jo. Si ishte punë e këpucës? Ve merr si dhallë, u dhe ve një shap sipër, ta e nesër nuk e shkull dot. Pse? Kimi e gjallë. Po bura vaj që bëhet vaj misi, vaj kikiriku, të vaj 15 cent është... Qo se qa fusin në barko rështi? Industrial, komplet, kimi. Qa të mere fëtën në barko rështi? Du në vrasi shpet. O, po pyta. Eshtë bëhen gandaj vaksinat, bëhen gandaj shqiptarët për vaksinat, që të nashpëtojnë nga koronavirusi. Ke vaksinat... Dhe komandojnë nga stëtërit sipër. Ke vaksinat rështi ti e besona, po shimashtrije ma? Po shimashtrije, pa pam, s'ka virus fare. Jo, virus ka, ka rështi. Ora, shërova 5 vetë në Shkodër, unë gjëja ishë me virus, dojnë me tamponat, apo vej, ga marrë tamponit, del me virus. Edhe gomari. I kam me dokumenta të unë, a do t'i bje e rëtu, e rëtjetën, tu me virus, i kam shërë me tampon, i kam shërë unë. Je, mos e si dhe. Po s'kam pas fara, gripa, qa, gripa, ku ka gripa. Qa, është komplot i mamë dërkontarë? Komplot e lutë, 3-3-2 me 3-3-3, tonë, për plasë bashkë ato, nejemi topi. 3-3-2 me 3-3-3. Po që është 3-3-2? Si qako të t'ju bojë zborë qako, si qako të stama. I thash pa cako, do në të t'vinde, i thash cako të lutem. Cako të bë zborë. Do në vish pas orës 11, i thash sepse jo, gjeraj dhe thot cako janë pa gjeraj elitare, nuk janë për orën para 11-ës. Më tha jo, arë janë tha këto janë gjeraj të vendosë të artën e njerëzimi, tha nuk vi. Si duash, i thash po unë, për desa janë këto gjeraj që unë e disë si është temperatura e audiencës, të të lutem i thash cako, hajde bëjmë biset tamam pas 11-ës. Nuk më digjë orë, do në t'vinde para, më rrba. Mi pa, to gjaj po cako, pa nuk i kuptën njerëzit. E kam shokën, thuj të vjetë e tori. Edhe unë i kam, do i thuash pak rrasi e të vim. Po, pa tjetër. Të vim të vim të... Bëj tresha dhe curi. Të prendën tjetër? Pa tjetër. Ha? Po. E, me qëra fjallë, ledio qaj ishte e këmbana? Ra këmbana e kishës? Po, do t'ikim dhe njerë, në atë rrasin. Ti ikim, ledio, ti ikim. Ikim dhe të vim prapë me rushdim për të mbyllur. Rushdim, për të mbyllë të emision sonte, na kam betur edhe pak pyetje. Më thonë, kam në jashtëqitje gjak të zi, nga vjen të lutem se nuk po gjej derman. Kjo do të jetë e rëndë rushdi me sa kuptojnë. Gjak i zi në jashtëqitje do të thotë që ka i problem të rëndë në zorë. Ja, s'ka problem në zorë. Zaurisht ta qinë, kjo që ka kancer në zorë trashë shumë, në dzirin gjak apo jo, ti e di. Nuk ka lidhë. Nuk ka lidhë fare me zorën trashë. Fare. Në dzirin ka zorën trashë këtë gjakë, po që gjak, si tha, gjak i në pikësur. Gjak i zi, po që gjak i zi vjen nga stomaku atit. Po që nga zorën trashë deliku që gjaku. Po që ka dalë nga stomaku vetë gjatë rrugës veç ejton gjatë kohës kam pirë dhe enzim, thënë nuk kam problem stomak, këtë ulçën ai me problem me kancer stomak. Ulçër ose kancer stomak thotë. Po, kë ulçër mendoj më shumë. Te ulçër. Më thot dikush, pyetë Rushdiun për autizmin tek fëmijët e vegjël se si mund të shërohet, po. Autizmi tani dikur veshi para shumë vjetë ka qenë Konstantini nga Bostoni. Ta bën këtë pyetje live në Messenger më shkruan. Konstantin Generali
Koço, që se na shikon, është njeri uim, Koço. Tani për e prashtë në Messenger, jo, Koço. Sapo më qëjë mesajë. Për autizmin, tek fëmijët e vegjël, se si mund të shërohet. Para shumë vjetëve shi, ka qenë, fel, autizmi ka qenë 1.000 veta. Para 10 vjetë ka qenë 150, ashtë 150 veta. Me fjallë, gjithmonë autikët veshin, në moment që i bëjnë vaksinat, të marrin zhiv me shumicë vesh ose alumin, ose kanë vesh tona probleme me parazitët, dhe moment veshin trupi mbetet pa element, edhe fillon autizmi. Po të pastrojmë ne tonë zhivën, aluminin tona, viruset që ka ky, që ka vel, parazitët, ai përjeshërohet, do të ndjek bulmetin, glutenin, majan veshin, difuzim gjithmonë të fillon arrat, bajamet, lajthia, kërpudhat, më kupton, as i far bulmeti, as i gluten. Më fërë edhe shërot, i bëjmë detox trupit. E bëjmë detoxojmë me DTA dhe me vitamin C. DTA e është nëmër njën, nuk e johoj fara. DTA që vëta, futën Google, letëzohë, e shërot prije këtë smundin, autizmin. DTA, futën e gjithë ju, që keni, kjo është sekret, veshë, dhe lemë të spitalet tjere pa punë fara. Pra, me qa më shërot autizmi, se autizmi thonë që zëmundi nuk shërohet. DTA e veshit, DTA e dhe vitamina C. DTA është element që bëhet venozë, bëhet fëmijë, këta që kanë probleme me autizmin. Edhe pastrohen prirë nga alumini, nga zhiva, nga këton, veshit, dhe bëhet normal prirë. Ku bëhet këtë DTA, ku bëhet? Merët, bëhet venozë, po merët online. Merët online? Po. DTA që bëhet. Fyta. Bashë e vitamina C. Më thot dikush dhe më shanë në fund, se me sa duket ka shumë që pret të abit pyetjen dhe më shanë në fund, më shanë nga aropt. Po më prapë dhe rezë se vjen keq. Janë të dritë sociale që janë diktimat të shkëtë. Këtë gjithë gamë të jetë po si kishtë ashtë. Gjuna e. Tu një mu njerëzit. Ja, qas më thotë në shanë në fundë, se me ndoj që zdoj e pyjes, se të këtë me ndoj që vetëm këtë dërgohë mesaje. Po pyjtë për qanë. Shkëti. Më thotë qanë i thotë, kam tezen, thotë, gjullin nga fjeri. Me në këtë thotë emrin e tezes, po emrin unë a duhet, apo jo? Po së gjullin për përshëndesin. Për plakjen e truri, thotë. Qa është, thotë, stres, thotë, pyjtë pak rushdion, vlafë. Më kanë thënë, thot, vdekje qenizave, plakje truri, është e rev, vlash, 50 vjeshtë, thot, si ka mundësi, gjurin nga fjeri. Me i fjallë, truri jo në veshton, nuk do glukozë, nuk do shëqerë, nuk do në veshtona fruta, frutozë, këpëton? Truri do ndyrë, po ndyrë të mire, përse vej kokosit organik, vel bio është super njëshë për trurin, për me morim, shafrani, turmeriku, që themi ne, këpëton? Me i fjallë, elementet veshë ushimorë, ushimit e gjallave, shtrydhë, personë që kanë probleme me trurin, veshti, zdo të përdojnë farë zjarin. Zjarin shkatronë dhe veshtonë, për do të hamë ushimet gjalla. Qartë. Kam djalin 6 vjeçar, më thot dikush tjetër, që ndonjëherë urinon natën në shtratë, ndonjëherë pak si tepër. Të lutëm qëfar të bëjtë, thot. Aje, veshti, kam i shokun që është mjek, veshti, që është super njëshi për hipnoz. E fut hipnoz për herë dhe për dy të rast, aje nuk urinon më. Pra bëhe vetë me hipnoz? Ba. Bukur. Tani tipi që ka xhulin tezën se mund më thot më fal çande që të shava thot rrofsh. Se kështu as e njoh tash nga klaj natës. Shajnë të shkëdet, po në fakt nuk dashurojnë. Gjan bot 800,000 mesazhe të bëj thyr për gjithë të gjitha që. Çande përshëndetje nga çunat e thirrit, thot bëj një pyetje doktorit për kanabisin dhe luftën e tij nga koronavirusi, thot. Kanabis është i papam. Ti thua që bën mirë. Po duhet të. Pra Ramsi ka drejtë që thot duhet ta bëjmë të kanabisin mjekësor. Kush? Ramsi. Pa Ramsi se ka pas program, gjom. Nuk është ky kanabisi që përdorim ne. Duhet indika, ky është shërusi. Indika? Indika, kurse ky me të kapë shqithesh, me të kapë ty me kandavi sativa, me një tren, me kapë policia, thot t'i këtë të asigjo. Me të kapë një kile me shi, ashash, me kanabis indika, ke 25 vjetë burg në Amerikë. Me të kapë me sativa, së të gjë fare. Fare? Ky është shërus. Kush është shërus tani? Indika. Indika. Nuk të rionë mafja se shërone, këtonë. I bën dhe autizmi thujti që të mori të fusi dhe vaj, Koçov, me që thëtë di që Leon Rama, veshë, ashashin, kjo një monë shumë autizmin. Ashu, a? Po më njështë. Vaj ashashin? Ashashin. Futën në gjua, jo? Në thënë e përdorës, futën nga anusi me vaj kokosi, po që me i holuar, dhe e thithë, njësojësh. E kupto. Prita bëjsh i blok të tipin, sepse kjo vazhdo në koha më shkruan, dhe po mësë bëj blok, kjo nuk të bëllit të lezër mesajet e tjera. E këthëm për gjithën tine, është bërë shumë mirë dhe shërës bina e ba. E, po më ndërko vazhdo në shkruan i shkreti, digjon, e bra blok. Një sekundë, më thot tjeti, qani pyte pak doktor Ushdiun, babi im ka infekcion në rrugët urinare, thot, nuk i shërohet, i përsërit e qdo vit, që të bëjt? Rrugët urinare me shtë ishte, së të përdori antibiotik, po t'i ke borën antibiotik, ka infekcion, ka fut, i ka majtë program, që i boronicën, hudhërën me shtona, qepën e kuqë, këtonë lëngje, këtonë, ushimet gjalla, që në krejtë forcë mujtare trupi, pak sërvitje, trupi e shërohet vetën, s'ka nevojë për... E qartë, pyte të lutëm Ushdiun, thot, si duhet të trajtojmë kancerin në pankreas pa kimioterapi?
Çani kam një personin që kam shumë në Angli, vështi, që është nga Kuksi, e kam shumë me kancer, e kam shumë me kancer në pankreas në Angli. Kancer në pankreas është, më thel, po që në kokë pankreaseve është pothuajse, më thel, nuk ka si rast në planet, vështi, që mund të ketë shëruar. Po do kap shpejt, më thel, kancer në pankreas të jep dhime mas, se pankreas është mas stomakut. Më thel, të jep dhime mas shpinës. Më thel, është thuhet nga mjekësia, vështi, mjekësia alternative, thuhet që vetëm pankreasi është organizot, vështi, që po thaj që do vdesë vetë sikisht nuk kemi çfarë bëjmë me mjekët. Tmerr. Pankreasi është tmerr. Është shumë i rrezikshëm. Më vjen melanoma e para, mase vjen pankreasi. Melanoma është kanci më agresiv, më i shpejtë që. Rushdi më thotë kushtet të shkruaj nga USA Michigan thot. Po. Rutën pyetë doktor Metallën, Metalla. Po, se ashtu shkruajta Metalla sa bukur. Kam më tepër se 10 vjet që më kruhet në bark thot, në kraunën e majtë të kërthizës. Shumë herë më zhduket dhe përsëri më shfaqet. Çfarë mund të bëj? Ka kruqje? Po, në kraunën e majtë të kërthizës. Ai don veshi. Ai do të përdori shumë kalium. Kalium. Kalium veshin kanë kush ka pjepër i veshin, pjepër i verdh, thon bananën, kanë kalium potasium. Merr patatën, e pret patatën, e pret pak gjithë lëkështon dhe e lë aty ke vendi ku atë. Edhe për ikën prej krujtja, krujtë këtë do. Me lëk patate. Po nga vjen, nuk është çështje lëkurës apo do të thotë alergji, ajo është alergji një dhe alergjia nuk është smundje, është forcë, është rënë e imunitetit. Një dhe parazitët japin këto skuqje krujtë. Parazitët. Të rutem pyet doktorin Çani thotë, po për migrenën kronike, çfarë mund të bëjmë? Ja, okay, pas rasti kam nxjerr tonë nga Gjermania, ne me rast, kështu migrena kronike çani vjen nga papastërtia kore, më thon, në fel, do të heqim amidonin, vetë do të përdorim ushqime të gjalla, do të përdorim pak proteina më shumë si peshku, si arra, bajam, le të thiem, më shumë me sallatra, një farë kohë të pastrojmë venat, vetë përdorim specin djeks, shafranin, i fuzi kapsula çdo 2 orë. Specin djeks jep specin ton lvizëse, ç'është migrena, bllokohet vi një kapilar vetë në tru, më thën hyn një amidon vetë nga ushqimit, i patretur e futet me dat pikë trurit, në kapilar të holl, dhe bllokon. Moment që zemra të pompon, bop bop gjak, ajo mundot të hapet, është bllokuar. Kur hapet ajo, thia, kapilari është i rrethuar me thie nervore. Dhe atëherë fillon dhimbja. Pyto. Pyte pak doktorin, thotë çfarë trajtimi don astma? Astma do veshë trajtim shpejt me lavë, on diet në det, o diet 1500 metra si brenda dajt. Po ai është inflamacion, vështoni rrugë bronkale, vetë do të hedhim direkt bulmetin në bërësira, vetëm të ham ushqime natyrale. Qartë. Bëjmë shërvite drejt forcës humanitare, edhe shërohet për herë, çdo nuk ka as punë që ushqim. Pyetë pak Rushdion thotë, për zhurmën ose fishkëllimat në vesh thotë, se nga vinë se kam shumë vite që i kam thotë, kam bërë skaner dhe doktori më tha që je i pasur, çfarë mund të bëj thotë? Çfarë mund të jetë? Fishkëllima në vesh, zhurma në vesh, Rushdi. Po çanë vesh, zhurma në vesh, veshin vinë nga mungesa e theksuar e zingut. Sepse, në thel, meshkut, mashkull është besoj. Mashkull, nuk e di. Nuk e di se çfarë është. Me fjalë. Meshkujt kanë më të përfeksuar mungesën e zingut. Ka qenë seksi veshi, humbet veshi shumë zing, dhe nuk mund ta marrin nga ushqimet ne. Do të marrin direkt ky person që ka këtë problem, do të marrin vaj omega 3, kupton? Do të marrin vel omega 3, domethënë duhet të hajë. Duhet të hajë kështu. Vajlini, vaj peshë, vajlini, se vaj peshë. Vajlini, vajlini. Jo, mimi, po veç aty, mund të hajë edhe kështu, thuaje. Mërta i eshiren, frutin egzotik si e kamë. Avokado. Avokado. Se da i ka omega 3? Ka omega 3, po a i nga që kërkohet shumë planet, e bombardojnë me kimikatat fuqishme. Mysin, po thë, e futu lecodish, pa pam. Qani më thotë, pyter u shdiun, që mundemi të bëjmë me psoriasin? Psoriasin së mundet e pashrushme në planet, veshi, ka stade, jo, dëro, ka stade veshi që gjatë vrejasve, gjatë, do shumë vitamin D, duke, se kjo që dhe së mundet ato imune, moment që ti veshi ke probleme veshi me psoriasin, ne do të përmborim gjatë dimrit 10.000 u, dhe 50.000 u, 10.000 u në ditë pak tënë. Do të heqim bulmetin, gjemastik, e kama se qatë bëmë veshi, e tërgoj teknikë veshi, së kratë. Marim, është një janë të aparat ozoni, qani, këtu kemi dhe që bëmë reklamë dhe kësa etapes, këtu kemi vaj uliri të mirë, i fuzim tumin ozonit, dhe bombardojmë gjysëmore, ato shishë një bidon vaj. Bombardohet me omega jo, me ozon. Me ozon. Ozon është 3-4 atom oksigen. Qartë. Që të cipa e qile që... Qartë, që të ashtë gjatë kohës, më felë që u vërgullu që ka, u mëllë. E bombardohet këtë vëshim, pas e këtë vaj, lymë psoriazën, edhe ekzemën, e pika to për jërë. Me njerë. Më thotë të Çani, si të dopsohemi, më thotë dikush nga, Toni nga Vjena, më thotë, si të dopsohemi për pa qënë të uritur, Toni nga Vjena. Toni nga, dërgore e lekë, thuj me këshumë, me post, e gjithë. Ta tërgojmë. A me tërgojmë, jo. Personat që du të binga peshta, Çani, fillimi shveshton do të përdorin veshiton ushqime
pak ushqime proteinike, pilafi, me shëgjur me salatra, që të kenë, morim pjatë, të keti pjesë protein, një pjesë salat, mos fuzin karbohidrate, dhe do të kjo do të përdori, do të ketë, do të përtyme sa më shumë, që ta rejmë të na, se kemi dy qëndra, një ka urin, tru, një ka një qingopet, duke vazhdu, doli i madhi, shi gigante, doli. O, Çani, shikoj. Erdi, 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 er